Protestës së 2 marsit të thirrur nga presidenti i Republikës Ilir Metaj është përgjigjur me pjesëmarrje lëvizjes socialiste për integrim. Në fjalën e saj para strukturave të partisë në Shkodër, Monika Kryemadhi u kujdes që të theksonte se do t'i bashkohet protestës si qytetare një vendi të kapur nga krimi dhe korrupsioni. Unë do të marr pjesë si qytetare, jo se jam me Ilir Metën. Se Ilir Meta, me tolerancën e tij dhe me besimin që pati në Partinë Socialiste, nuk u tregua i vëmendshëm për të mos lejuar këtë kapje të gjithë sistemit. Në të njëjtën linjë me presidentin, kryetari LSI sulmoi me fjalor fyes ministren e drejtësisë Etilda Gjonaj për falsifikim të protokollit të shtetit me qëllim kapjen e gjykatës kushtetuese nga pushteti Edi Ramës. Një alabake rrugësh. Më falni për gjuhën, por kur arrin guximin të falsifikosh të drejtën kushtetuese të presidentit, mendoni se çfarë mund bëj ajo me drejtat tona. Ky veprim nuk është thjesht për Arta Vorsin. Ky veprim është thjesht për të marrë gjykatën kushtetuese. Një apel Kryemadhi i drejtoi edhe diplomatëve të huaj në Shqipëri. Janë mashtruar dhe janë gënyer në mënyrë permanente. Dhe unë besoj këtë të fundit, sepse është shumë e kollajshme që një qeveri t'ju imponohet. Rreziku do të trokasi në dyert e shtëpive të tyre, sepse spaçatorët e Edi Ramës, mbasi kanë mbaruar punë me fëmijët e shqiptarëve, do të shkojnë ke fëmijët e tyre. Thirrjes e presidentit të Republikës për të dalë në shesh kundër grushtit të shtetit që sipas Ilir Metës po synon të vendosë qeveria rilindjes, nuk i është përgjigjur Partia Demokratike. Pavarësisht se kanë nënmizuar se mbështet presidentin për kushtetuesen, Selia Blu nuk ka ende një qëndrim për 2 marsin.